Po i kthejmë i përsërik, profilit të Gleuk Konjufcës si krye parlamentari ri. Më njëzët e gjasht djetor 2019, me votat e 75 deputetve, u zgjodh për her të par kryetari kuvendit por Glau Konjufca në këtë pozit nuk qëndroj më shumë se një muaj. Kjo pasi a i e la postin e të parit të legislativit të cilin më tre shkurt e mori Vjosa Osmani pas marveshjes me dizvet vendosjes e lidhjes demokratike të Kosovës. Kur kanë kaluar pak më shumë se një vit nga atëherë, Glau Konjufca u këthyje në ulcen e të parit të kuvendit të Kosovës. A i këtë pozit e mori me propozimin e levizjes vetvendosje pas zxedjeve të 14 mbëdhjet shkurtit ku fituan bëj 50% të votave. Por, kush është gliau Konjufca? I lindur në koret të vitit 1981 në Prishtinë, Konjufca ka përfunduar studimet për filozofi në Fakultetin Filozofik në Universitetin e Prishtinës. Karrierën politike e nisi në levizjen vetë vendosje, që është në filet e themelimit e kësaj levizje, që pastaj u këthyje në subjekt politik. Mori pjesë në pëthuaj të gjitha aksionet politike e protestat që vetë ka realizuar që para shpalje së pavarësisë së Kosovës. Duke njësën nga protestat e djetë shkurtit të vitit 2007 kunder planit të atisarit, aksionet kunder e uleksit duke demoluar veturat, demolimit të kamionve me produkte serbe, protestat kunder Jablanovicit, ato kundër shkëbimit të teritoreve e deri të hedhje e gazit lotësjeles në kuvendin e Kosovës. Ma ku të arrestu? Për pasoj, shpeshu bë, caki arrestimit nga policia e Kosovës. Garës politike për herë të parë hyri në vitin 2010, duke marrë rreth 16000 vota, ku siguroi ulse në parlament. E që nga viti 2011 dheri më 2014, a i shërbejo edhe si në nënkryetari kuvendit. Numër të parafërt votash në nënkryetari vetë vendosjes mori edhe në vitin 2014, kur i zgjodh deputet, e pastaj u emrua edhe shefi grupit parlamentar të vetë Grupin parlamentar të vëvës e u edhe në legislaturën e 6 të kuvendit pasi në zxedet e 2017 arritin bi 30.000 vota. E 2 vjetë më pas, në zxedet e 6 të torit 2019, konjufca kaloi shifrën e 72.000 votave për të propozuar për kryetar të kuvendit. Me kryimin e qeveris kurti, Glau Konjov co e mrua minister i punëve të jashtme, dheri në qërëshor të vitit 2020, kur me mocion Mosbesimi u rëzua qeveria në dënjet vetëvendosjes dhe LDK-s. Në zgjedhet e 14 shkurtit, Konjov ca garoj si i treti në listën e vetëvendosjes dhe mori mbi 200.000 vota. Êshtë autori shumë shkrimeve filozofike dhe në këtë fushka të bëtuar librin, Huti Minervës, Fluturën në Mozgë, Hegel, Glauko Njovca është i martuar dhe ka dy fëmi.